Një ndër sektorët më të goditur nga pandemia është biznesi i vogël, i cili pavarësisht ndihmave të qeverisë, në shumicën e rasteve ka shkuar drejt falimentit. Bizneset në Shkodër kanë pësuar humbje të mëdha dhe shumë prej tyre kanë ulur qepenat për të mos i ngritur më. E tillë është situata në tregun e veshjeve në Shkodër. Një vit më parë ky treg ka qenë të mbushur nga blerësit, ndërsa tashmë shumica e bizneseve janë mbyllur. Fiqeret Kaca, tregtar prej vitesh, shprehet se situata e biznesit është përkeqësuar. Vështirësive të pagesave të taksave të larta, tashmë i është shtuar edhe situata e pandemisë. Ka ardhe konsumi të ra vazhdimisht, gjirë të ra vazhdimisht, taksat e tarifat të rrit, ose të hek një ma vogël, të ushtu një ma madhe. Gjaci nga ka vështirësu shumë jetesin, sepse në jena kry familjar, shumica këto dhe me këtë tardhë në të sigurojmë prej kësaj punë mjetojmë, si më thonë. Si pas kreut të sindikatave të pavarura në Shkodër, Albert Tuka, rreth 40% e biznesit të vogël ka falimentuar, por dhe pjesa tjetër është drejt kësaj rrugë për shkak të mungesës së fuqisë blerëse. Janë rreth 4500 bizneset vogla në Shkodër, cilat gjysa aty në janë mëllë për shkak të pandemisë, por dhe për shkak të taksave që ka vepru, ka ushtru, fuqia blerëse ka ra, edhe për shkak varfnisë, edhe për shkak pandemisë, edhe për shkak politikave të gabuara që kanë ne qeveria shqiptare ndaj këtyre bizneseve. Referuar shifrave nga drejtoria e tatimeve, më shumë se 2000 biznese të vogla në qytetin e Shkodrës kanë kaluar në status pasiv.